Mirëmbrëma të gjithëve të nderuar shikues, po ndiqni edicionin e lajmeve në televizionin e Prizrenit. Për fillim ju njohim me tituj kryesor të ditës së sotme. U mbaj debat për fenomenin e braktisjes së shkollimit. U mbaj të mbledhja radhës Komitetit për Komunitete në Prizren. Lëndohet një grua në Korish, po trajtohet në spitalin e Prizrenit. Ne të gjithë dëshirojmë të kemi rroba të buta dhe me aromë të këndshme. Për këtë butësi të tillë të mrekullueshme, zbutësi ABC është rinovuar. Aroma e saj është gjithmonë me ju, me varietetet e saj unike të parfumeve. ABC-ja e pastërtisë që ne dëshirojmë. Të ejtën është mbajtur tryeza e rumbullakët organizuar nga Nevo Koncepti mbi parandalimin e braktisjes së shkollimit nga ana e fëmijëve Rom, Ashkali dhe Egjiptian dhe hapat e ardhshëm për bashkëpunim mes institucioneve dhe shoqërisë civile rreth kësaj çështje. Pjesë e kësaj tryeze ishin përfaqësues të drejtorisë së arsimit, qendrës për punë sociale, drejtorë të shkollave, përfaqësues të këshillit të prindërve dhe pjesëtarë të shoqërisë civile në Prizren. Lidhur me temën e diskutimit, zyrtari i drejtorisë së arsimit Reshit Kushaj kërkoi nëpërmjet vullnetarëve të organizatave dhe jo vetëm sigurim të informatave nga prindërit dhe vendësuesit, që ka të bëjë me mungesën e vjetshmërisë së rregull të mësimit ose braktisjes, që ky institucion t'i trajtoi ato më pas këto raste. Unë edhe një herë kisha lutur juve nëpërmjet vullnetarëve dhe informatorëve që i siguroni qoftë mendimin e prindve të nxënësve apo vetë nxënësve e tjera, te i bini në drejtorinë arsimit edhe me arsyen pse ata nuk e kanë vjetshmërinë e rregullt ose pse e kanë braktisë shkollimin. Në qoftë se ne japin arsyetime se shkolla s'i pëlqen, edhe shkolla nuk e trajton mirë, po mendoj mësuesin këtë rast drejtoria e shkollës, atëherë ne me ata bisedojmë edhe me këta që kemi këtu. Zihnie Gurmani nga këshilli i prindërve tha se fenomeni i braktisjes së shkollimit për dallim nga vitet e kaluara ka marrë përmasa shqetësuese. Deri them para 3-4 vite gjendja ka qenë ndoshta më e mirë se sot që po dëgjoj, ku rritja e mungesave e nxënësve menjëherë është indikatori i parë i cili tregon se do të thonë ky nxënës do të jetë, do të thonë, ka mundësi të jetë braktisës. Ndoshta edhe nuk e braktis mësimin, po gjithmonë ka me qenë, do të thonë, një nxënës i cili është në rrezik të braktisjes. Zyrtari i Qendrës për Punë Sociale, Bashkim Rakaj, njoftoi se ky institucion vitin e kaluar ka trajtuar 10 raste të braktisjes së mësimit nga nxënësit, përfshirë edhe ata të grupeve të marginalizuara dhe fatmirësisht ai shumë prej tyre më pas i janë rikthyer shkollave. Nga këto 53 raste që kanë qenë me specifika të veçanta fëmijë në përshkolla, 35 kanë qenë raste që kanë rrëpë prej marginalizimit, si pasojë rasteve të ndryshme edhe në familje, si leva sociale dhe forma tjera të mbrojtjes që përkosisht QVZ ka punu me raste dhe i ka rikthy, i ka reintegru në shkollë. Nga këto raste, rreth 18 raste kanë qenë forma klasik ose tipike të braktisjes së shkollave, ku QPS përmes fuqizimit familjes dhe fëmijëve ka arrit një pjesë të mirë të reintegroj dhe rikthej në shkollë. Përfaqësues të organizatës Nevo Koncepti kërkuan që shkollat dhe organizatat të bashkëpunojnë ngushtë në zgjidhjen e problemeve që kanë të bëjnë me fenomenin e braktisjes së mësimit. Mos mbo ekipi i shkollës së bashku me organizatën edhe me shkumi vizitu këto raste. Po mendoj që është shumë më serioze ku t'ja nxojmë derën një familje kur t'ka pjesëtar edhe nga organizata, edhe nga shkolla, edhe të tjerë të cilët bisedojnë për një rast të caktuar për braktisjen e shkollimit. Kontribut në këtë takim kanë dhënë edhe pjesëmarrës të tjerë me diskutime rreth temës së tryezës. Po ashtu të ejtën është mbajtur mbledhja radhës Komitetit për Komunitete në Prizren.
E u të hequr nga kryesuesi i Komitetit për Komunitete, Ertan Simiçi, të ejtën u mbajtë mbledhja e rregullt e këtij komiteti. Në këtë takim të dytin për këtë vit, është diskutuar për zbatimin e ligjit për gjuhë zyrtare dhe përdorimin e gjuhëve zyrtare në institucionet komunale, për të cilën çështje pati shqetësime nga kryesuesi Simiçi. Kemi pasur shumë antarë që në kam kritikuar, e kemi antarë për komunitetit sërb, ka pasur disa takime që s'ka pasur për tim. S'ka pasur për tim tash, pëse s'ka pasur për tim interesohet, po është qështë e komunës me dhe bëzë gjire, se ki të tyre ki me legislacion me bëzë gjire. Por, kemi pasur sabër, edhe ai jo vetëm zotri për shumica, kemi pasur sabër, po e diri ki i kemi di që kjo çështje, ky problem do të zgjidhet. Besoj që deri në një aspekt u zgjidh. S'po them që po çem, por deri në një aspekt u zgjidh. Tash detyra jonë, përgjegjësia jonë si komitet edhe si përfaqësues të komuniteteve të ndryshme, e kemi të rrojmë këtë standard, por të japim edhe një fuqi të arrim deri në 100%. Po mendoj. Se ka ndër të lashe në përfaqë, ka ndër të lashe në zbatim, çështja e tjetër që duhet të bëhet zgjidhje është shërbimi administrativ mes kotelit. Kemi këto zyrtarë që punësojnë nga komunës, por punon sportet, fakt, vetëm përdor vetëm një gjuhë. Kritika për këtë çështje pati evantari i këtij komiteti, Mergjan Osmani. Ako ka zhonë në smonë të etnishka, po është, a jesë, në zhive, različite zajednice, në e to bogatstvo, jesë, svaki dan to govorim. Kako je moguće da se dešavaju takvi propusti? Zašto nema odgovornosti? Navodite primjer Gračanice i drugih opština sa srpskom većinom. Kao, evo, mi smo bolje od njih. A daj da navedemo primjer neke opštine koja je bolje od tih opština. Në këto shqetësime të ngritura nga kryesuesi Simiçi dhe antari i Komitetit Osmani, është përgjigjur zyrtari për marrëdhënie me publikun në komunën e Prizrenit, Ymer Berisha. Problemet të cilat ju mendoni se po i hasni, qoftë në përkthimin e dokumenteve, qoftë në shërbimet që i citohen nga ligji për gjuhën, i bini si problemet të evidentuara në komunën e Prizrenit, kryetari i komunës Zotnisha Qiptota ka një kërkesë për cilëpunësorin komunë, që të gjithë qytetarët ti marrin shërbimet dhe përkthimin e dokumentit në gjuhën që ata duan. Nëse do të kemi për shembull dokumentin e prodhuar në gjuhën shqipe, si përgjigje që e përmendi edhe për inspektorët që e lëshojnë atë proces verbalin, unë e ftoj Mergjanin edhe të gjithë ju që qytetari mund të mos e pranojë atë dokument në gjuhën shqipe, le t'ia bën kërkesën një inspektorit ose një zyrtari to që dokumentit jetë në gjuhën bosnjake, dhe kohë mund të ruan kujdesin që përveç gjuhën shqipe, atë dokument ja përkthehet te në gjuhën bosnjake, por vetëm toleranca, një kuptimi është se nuk mundet me automatizëm. Nëse është prodhuar një dokument në gjuhën shqipe, edhe qytetari kërkon që ai të përkthehet, duhet të vijë i merr edhe ca kohë, derisa të bëhet përkthimi dhe derisa dokumenti mund të dorëzohet te pala kërkuese. Kështu që leadershipi komunës sonë është i gatshëm që gjithë qytetarëve të gjitha shërbimet edhe me gojë edhe me shqip, t'ua ofroj në gjuhën që ata e kërkoj, por jo në gjuhën ose në momentin e dëshirushëm për ata, në hapsirat ose mundësi praktike ose ligjore. Jo tash në 8 minut nëse ma lykni mu me polë në gjuhën rome, edhe nuk di, e ma lykni të shërbim se së ne ofroj. Në këtë mbledhje, gjithashtu u diskutua dhe u miratua rekomandimi me qëllim të përcaktimit të ditëve memoriale, sipas legjislacionit të komuniteteve të cilat jetojnë në komunën e Prizrenit. E ndërsa policia njofton se ditën e sotme është lëndua një grua në vendin e saj të punës në fshatin Korish. Një grua është lënduar derisa ishte duke punuar në fshatin Korish. Ajo po trajtohet tashmë në spitalin e Prizrenit. Përderisa ishte duke punuar, është rrëzuar ku si pasoi ka pësuar frakturë në hundë dhe ka lënduar krahun dhe viktima është duke u trajtuar në spitalin e Prizrenit. Në lidhje me rastin është konsultuar prokurori i shtetit dhe rasti vazhdon të hetohet, njofton policia e Kosovës. Është rava tani të nderuar shikues për zhvillimet e tjera të ditës së sotme.
kryeministri i vendit Albin Kurti sot në kuvendin e Kosovës i është përgjigjur pyetjeve të deputetëve për dialogun me Serbinë dhe takimin që do të mbahet anën me 27 shkurt në Bruksel. Kurti, duke folur për planin evropian për normalizimin e raporteve Kosovë-Serbi, tha se plani nuk është produkti i negocimit, por shumë më shumë ka të bëjë me historinë për më shumë se një dekadë të dialogut në Bruksel. Unë e kam pranuar parimin të cilin e kanë kërkuar ndërmjetësuesit europian, aja është transparenca e procesit dhe konfidencialiteti, bisedimeve, tha Kurti, duke u përgjigjur pyetjeve të deputetëve për përmbajtjen e planit europian. Kuvendi i Kosovës ratifikoi sot marrëveshjen për lëvizjen e lirë me letërnjoftime në Ballkanin Perëndimor, në të cilën marrëveshje përfshihet edhe lëvizja me letërnjoftime me Bosnjën dhe Hercegovinën. Kuvendi këtë marrëveshje ratifikoi me 82 vota për, asnjë vot kundër, asnjë abstenim tjetër. Kuvendi i Kosovës ratifikoi edhe projektligjin për ratifikimin e marrëveshjes për njohjen e kualifikimeve të arsimit të lartë në Ballkanin Perëndimor. Me 83 vota për, asnjë kundër dhe asnjë abstenim, deputetët ratifikuan edhe marrëveshjen për njohjen e kualifikimeve profesionale të mjekëve, stomatologëve dhe arkitektëve në kontekstin e marrëveshjes së tregtisë së lirë të Europës Qendrore me 84 vota për. Drejtoresha e Fondit për të Drejtën Humanitare në Serbi, Nataša Kandić, ka dalë me një porosi për presidentin serb Aleksandar Vučić para takimit të këtij të fundit në Bruksel me kryeministrin e Kosovës Albin Kurti. Në kuadër të dialogut për normalizimin e marrëdhënieve mes Kosovës dhe Serbisë, me 27 shkurt në Bruksel do të takohen kryeministri Albin Kurti dhe presidenti serb Aleksandar Vučić. Në vigjilje të këtij takimi ka reaguar humanistja Nataša Kandić, e cila i ka propozuar prezidentit serb që takimin ta nisme në deklaratë që ka të bëjë me ndërtimin në një memoriali në Batajnic, ku gruposën dhe dogjën kufomat të viktimave civile shqiptare të vrara gjatë luftës në Kosovë. Mbaj debat për fenomenin e braktisjes së shkollimit. Mbaj të mlevje radhës së Komitetit për Komunitete në Prizren. Lëndohet një grua në Korish, po trajtohet në spitalin e Prizrenit. Të nderuar shikuesi, ishte gjithçka e përgatitur edhe për sonte. Unë ju falenderoj që na ndoqët, deri në takimin tonë të radhës, mirëmbetëshit.